Në rast të mungesës e një koalicioni me vetëvendosjen, bloku opozitar LDK-AAK Nisma mund të arrijë një pakt me deputetët e listës serbe. Burimet pranë këtij koalicioni bëjnë me dije se një opsion i tillë mbetet në tavolinë. Më herët deputetët e këtij subjekti kanë lënë të hapur mundësinë për një pakt me koalicionin opozitar. Ata madje mbështetën dhe Isa Mustafën duke e votuar këtë të fundit si kryetar të kuvendit. Kryetari i listës serbe Aleksandar Jablanović ka thënë se janë të gatshëm të bashkëpunojnë me subjektet shqiptare që plotësojnë kërkesat e tyre. Ai ka parashtruar një listë me disa kërkesa, mes të cilave është ndërprerje e procesit të privatizimit në vendbanimet me shumicë serbe në veri dhe krijimi i vendeve të punës për serbët që jetojnë në Kosovë. Por negociatat për formimin e qeverisë së re janë bllokuar. Partitë janë ende në pritje të interpretimit të gjykatës kushtetuese për lishmërinë ose jo të procedurës në zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Kjo do të pasohet nga mandatimi i kandidatit fitues të zgjedhjeve nga presidenti Yahya Jaga.